Ju njoh tani me lajmin e fundit që kanë mbërritur në redaksin tonë të informacionit, jeni duke ndjekur atë edhe përmes fleshit informativ. Presidenti i Republikës propozon zotin Bagrisha Qiri për kreun e kontrollit të lartë të shtetit. Presidenti i Republikës me dekretin ka vendosur t'i propozoj kuvendit të Shqipërisë së zotin Bagrisha Qiri të zgjidhet në pozicionin kushtetues të kryetarit të kontrollit të lartë të shtetit. Zoti Shaqiri plotson të gjitha kushtet dhe kriteret ligjore për t'u emëruar në këtë pozicion, si dhe është një kandidatur me eksperiencë në drejtimin e institucioneve. Gjatë eksperiencës 26 vjeçare të punës në institucionet e larta shtetërore, si Ministria e Financave, Shërbimi Informativ i Shtetit, Ministria e Mbrojtjes, Ministria e Transportit dhe Infrastrukturës dhe aktualisht në institucionin e Presidentit të Republikës, zoti Bagrisha Qiri ka treguar integritet të lartë morale profesional në ushtrimin me sukses të detyrave kaq të rëndësishme. Zoti Shaqiri gjatë ushtrimit të detyrave të mësipërme ka patur bashkëpunim të shkëlqyer me partnerët ndërkombëtar në kuadër të luftës kundër krimit organizuar dhe krimit ekonomiko-financiar. Zoti Shaqiri ka një njohuri të duhura në fushën e ligjit dhe auditimit për të garantuar drejtimin profesional të këtij institucioni të pavarur. Dekreti Presidentit të Republikës dhe dokumentacioni shoqërues të kësaj kandidature i përcillet sipas ligjit Kuvendit të Shqipërisë për miratim.